Një lajm i shpejtë që sapo na ka ardhur nga Greqia, ky lajm flet për partinë nacionaliste greke të quajtur Agimi i Artë. Pra, kemi zbuluar pse këta quhen Agimi i Artë. Çfarë lidhje kanë këta me çunin shqiptar të quajtur Agim? Cila është lidhja juaj me Agimin? Ore, ky Agimi neve na qit të gjithë në bythë, sidomos mua. Au, ja bëj unë kur ma fut, au, ja bën partia. Interesant është fakti që e gjithë partia ka një besim të verbër te prijësi i tyre Agim. Alo, Gimi, pedhaki mu, vonoje shumë ti se na ka marrë bytha flakne. Ne si parti, duhet t'ja dim për nder atij djali. Erdhi dhe një tjetër, donte të na qinte. As krahasohemi me Agimin.